Unë Beqin Karevi, banor i lagjes 18. Marrë dokumentet për t'i hub në post për qëllinancë italiane. Masi i notarizova për para dhe i qovët të gjitha, mdojë vërtiri, qovët të gjitha tje. Si për fëtim, i mdojë, gjitha arzojë, sa lekë bëjnë, edhe për mëndë si kisha. Tha bëjnë 260.000 lekë. Tha për mirë, shumë mirë. I dha është lekët, i kanë mora letët si shmi dha, i kanë shpi. Ma të ditë në pëtë qonit, thata bab, thata ba, a i hodhe të letët, thashtë të që i patrinë se i në kësishtet e qonit. Thashtë bab, i kam hodhë, sa lekë shumë, thë, thashtë 260.000 lekë. Pa të shkujtë, thë, dhe thashtë 10.000 dhe thashtë më ke faturën aty. Merë shumë i faturën, shethë, orë bab, thata ba, këtu thajën 230.000 lekë, 200.000. Aty, pas taj, o dhe të rodha, marë që jetë, shkujnë postë, direk e e zonja. Thashtë mërti, zonjë, thashtë unë, pa, si ka mundësi, thashtë unë, para dy ditë, shtu kiti, thashtë unë, pa kujtë 80 lekë. Nuk e s'kitë të primira harëse, lesë për mifte. Thashtë, po, më bërë për shtypi, thashtë i gjënë. Thashtë, kam pakujtë 26 lekë, ku në faturë, thashtë, ndodhe kundra. Sa janë faturë? Thashtë, zotin, të kam nënë sytët e shpija. Edhe... 200? Sa janë? 230... Po, ma thuj që shpijo si nuk e shohë për zotin, që kam haru që të tashi. 232.000. 232.000, thashë më t'i zonjë. Thashë është kja juja, thashë më. Po, thë për ju për ministrija. Të lutëm shumë, thashë më lejmë, mësë më përmër ministri, se për ta ministri, thashë kemi ardë. Po, thashë fati janë shtjetë. Të kam dhënë 260.000 lekë dhe ti kishë nuk të 200.000. Jo, për bëj logëri, thë ti. Unë thashë, bëj logëri. Logëri, thashë i bëni ju. E, thashë logëri të bëni ju. A jo logëri, thashë i bëti, thashë, që për thupë, që logëri të bëjë. Po, jo, nisi e me lapsë. Tha, 257. Thashë, le 257, thashë 3.000 lekë, thashë, unë nuk vithash nga stadiumi. Më këtë babë, që është, unë nuk më vrejë, thashë, mi qenë, 3.000 lekë, pa ama, thashë, unë, kur ti, thashë, ma kishë nuk tu. Në faturë, 232.000 lekë. Dhe unë të këndonë, kjo, thashë, është diçka që nuk shkonë. Qëfar me ndonë dhe se ka bërë ajo? Po si mësme, ajo, dire ki fillimi që thashë, të hvili lekë, thashë, tu si i pagu, i nëmrej, thashë, unë. Ne dyrta shkolle kemi, pa ti nëmërë unë, jështë zë, pas taj nëmërë dhe ti. Nuk kam brejt, nëmërë 2 herë, 3 herë ti. Pa, dhe u kam brejt ti nëmërë, që le bëjmë që bëndësjerë. Më gjithë të thë, që kërë, si herë mirë. Ti vodhja ja? Por e ti, faktikisht, unë kam pagut 260.000 lekë. Qëfar ka bërë, ku i ke lekët? Lekët e në postë. Kusht i mori? Aja Zajusha, aja zonja, që është e përnojshë. A ti dhamë? Urdha? Ti dhamë? Jo, nuk vidha shkolla, nuk më dha si lekë. Thash, ndëgjo thashtu, thash sa bre djeni, që thash pa na ofëndon, thash jashtë mase, thash të patën, thash unë, me kaq, me basa i fatura, thash unë, i kemi dy këta shko, thash unë, dhe të ndjek, thash. Jo, ma te për thash, si gjest, thash nuk ndjek mirë, thash, kur unë, për unës dhe të marë një, që thëmë, invaliditet, ta një, me të meta, me si që ka halli, kur ke posta shtetit. Po e halë me shkur ki privat, unë nuk e di, mu duk diska, Më duke diçka se s'ka në kodiuna, në base vim në nga ne, në duke diçka në base tua normali, nuk e ti. Emigrant jeti? Rda? Po, emigrant. Në base thash njerë, në duke njerë, në base kja normali, ndërë për këtëri, për zotin... Falimderit. Falimderit e ju.